Gjeni një partnere nevrike. Një studim zbulon se ka përfitime pozitive për shëndetin. Të kesh një partnere me temperament të fort mund të jetë irrituese, por mos e shihni si shqetësim. Një studim ka zbuluar se gratë me personalitete të forta dhe nevrike mund të konsiderohen gurme fat për partnerët e tyre. Sipas këtij hulumtimi, këto të dashura mund të zvoglojnë rrezikun e zhvillimit të kushteve shëndetësore si diabeti në partnerët e tyre. Përfitimet. Pasojat negative të një personaliteti të fort janë të diskutueshme, por sigurisht që ka përfitimet e saj. Kjo është pikërisht ajo që zbulon një studim i kryer nga specialist nga Universiteti i Shtetit Michigan. Nga Universiteti Chicagos. Ata analizuan nëse një gjendje keqe mund të ketë ndikim në kushtet shëndetësore të marrëdhënieve njerëzore, duke u fokusuar në potencialin e zhvillimit të diabetit. Çfarë duhet marr parasysh? Gjithsej, 1228 njerëz dhe partneret e tyre janë angazhuar në këtë studim. Çiftet u pyetën për nivelet e kënaqësisë që ndjenin në marrëdhëniet e tyre, sa ishin të lumtur ata me partnerin e tyre dhe nëse kalonin kohën e lirë së bashku. Ata u përgjigjen gjithashtu në pyetjet rreth sasisë së besimit dhe transparencës që kishin me njëri tjetrin, si dhe kërkesave dhe kritikave që ndjenin partnerët e tyre drejtuar ndaj tyre. Rezultatet ndryshonin nga burrat te gratë. Cilësia e marrëdhënieve ndryshonte varësisht nga gjinia pjesëmarrësve. Gratë që raportuan një sjellje të qëndrueshme në marrëdhënien e tyre u zbulua se kishin një rrezik të reduktuar të zhvillimit të diabetit gjatë jetës së tyre. Shkencëtarët pas studimit shpjegojnë se kjo ndodh sepse ata janë më të vetëdijshëm për mënyrën se si ata ndërveprojnë me partnerët e tyre, e cila ka një efekt të rëndësishëm në shëndetin e tyre metabolik. Kontrolli dhe Chelsea. Ndërsa zbulimi tek burrat ishte befasues për studiuesit, pasi përfundimet nuk ishin njësojsi tek gratë. Burrat që raportuan se ishin në një marrëdhënie me gratë që preferonin të kishin kontroll të vazhdueshëm dhe që i kritikonin ata ose kishin kërkesa të shumta, treguan një probabilitet më të ulët të zhvillimit të diabetit. Sjellja. Këta njerëz jo vetëm që kanë një rrezik më të ulët të zhvillimit të diabetit, por gjithashtu përmirësojnë mundësinë e tyre për të kontrolluar nivelet e sheqerit pas shfaqjes së diabetit. Shkencëtarët theksuan faktin se kjo nuk ishte rezultat i një marrëdhënie intensive dhe konfliktuale, por si rezultat i përpjekjes së një personi për të mbajtur gjurmët e shëndetit të partnerit të tyre, i cili u përkthye në kritika apo kërkesa. Shenja e inteligjencës. Gratë nevrike zakonisht marrin vendime më të mira, sepse sipas një studimi të kryer nga Shkolla e Psikologjisë e Universitetit Wellesit të Jugut, ata janë më të zgjuara. Çështja është, ata janë shumë më skeptik, gjë që i bën ata të marrin vendime më objektive dhe të analizuara. Plus ata din të artikulojnë një mesazh më bindës dhe efektiv. Ndoshta kjo është arsyeja përse partnerët e tyre i kushtojnë më shumë vëmendje atyre dhe kjo përkthehet në rezultate të mira shëndetësore.